Lera mekanizmit që kemi investu na 700.000 milion, maqina, kumboja, shkejt shken, afrohet 1 milion. Me gjysmë milionin një fermë, do thot jadën. 60 kre lop, kushtojnë diku të 200.000 euro dhe një fermë e mirë 200.000, një mekanizm me gjysmë milioni jadën. Fermë kena majt deri para 3 vjetëve dhe vetë, kena majt 30 krerë. Pse e ke mbyll fermën? Ke mbyll fermën për shkak të mungesës punëtorëve. Nuk ka punëtor, edhe kena mbyll fermën. 2-3 rroga të Zvicrës tu nuk s'mundesh me nxjerr. Ata që janë këtu normal, nëse ka investu investimet mëdha, normal që nxjerr, por në me investimet vogla jo, nuk mundesh me nxjerr. Çaq sa investon, çaq mundesh edhe me fituar. Ke investu pak, fiton pak. Ke investu shumë, fiton shumë. Lop do të më rrit më shumë, jo më zoglu, për me pas biznes mirë. A është fitimi i madh që po thonë? Fitimi i madh nuk është fitim normal mesatar. Që po thonë penxirëm ka 100.000 euro? Jo, valla ka 100.000 euro, nuk e di, nuk njëna i kon na bashkëpunojmë me 120 fermera i kem. Me 120.000 euro fitim nuk kem tani. Përshëndetje miq të dashur, jemi në fshatin Llogadinë, komunën e Klinës. Kemi ardhur me vizituesa Dre Berishën, i cili ka pas fermë, por e ka mbyll dhe tash merret me produktet e qumshtit dhe bën furnizimin e gjithë Kosovën. Për më shumë detaje ndiqni historinë e vazhdim. Përshëndetje, si je? Përshëndetje. Si po kalon? Mirë besa. Apo na tregon pak për punën tonë, siç ti ke pas fermë, po e ke hek fermën tash merresh veç me produktet qumshtit, me ferma të ndryshme ki bashkëpunim. Tash kryesisht merrem me grumbullim qumshtit. Na thirrëm si pikë grumbulluese, do thosh dion grup SHPK, që grumbullim ditor kena diku të 10.000 deri në 12.000 litra ditor. Bashkëpunimin kryesor kemi me kompaninë Rugova dhe Vita, me këto dy kompani i furnizojmë me qumsht. Fermë kena majt deri para 3 vjetëve dhe vetë, kena majt 30 krerë. Pse e ke mbyll fermën? Ke mbyll fermën për shkak të mungesës punëtorëve. Nuk ka punëtor mjaftueshëm, ato dosh me hek fëmijë kënd vëzhgë do rritën shkuën në shkolla u shketën, për atë arsye edhe kena mbyll fermën. Domethënë veç u kon mungesa e punëtorëve. Mungesë e punëtorëve. Edhe kena mbyll fermën. Tash kryesisht sektorin e bujqësisë kemi sektorin e drithnave, që i mbjellim 25 deri në 30 hektarë grën edhe 25 deri në 30 hektarë grën e misër. Çdo dy kultura. Sa ja vlen me u marr tash? Po ja vlen çdo punë që bësh, ja vlen, po na kryesisht kemi mekanizmin të organizuar për këtë punë edhe për atë arsye atëherë edhe e kemi se Sa është vlera e mekanizmit që ke investuar ti për me pas sukses i kaq shumë bujqësi? Vlera e mekanizmit që kemi investuar na 700.000 milion. Do thot maqina, kumboja, shkejt shken, afrohet 1 milion. Do që kena bëjë investimin në mekanizm normal në një periudhë caktuar, po flasim që 25 vjet. Pej 2000-s që na nis me këtë punë. Edhe njëjtë edhe grumbullimin e qumshtit kemi pej 2000-s. Prej 2000-s. Prej 2000-s e bëjmë grumbullimin e qumshtit. Në fillim ata ka pas normal sasi më të vogël rajoni që ashtu thonë. Po në shku ferma tu rrit, tu zhvillu, sot kemi do thotë grumbullojmë 300.000 litra në muj. A ja vlen më marr me ferma? Kanë fitim? Po ja vlen më marr fitim me ferma nëse është mbështetja e institucioneve, për shembull Ministria e Bujqësisë me pas një program më të mirë, me një program pak më afatgjatë. Jo si këto programe që janë tash vlerë të jap 100.000 euro dhe thotë punëti, s'mundet me punu me 100.000 euro. Plus asaj na është me përqindje 60 me 40, nuk mundet me ato. A mendon që fermat po e nxirrin çatë shifrën që e kanë ndërtuar, apo mendon që po nxirrin çatë rezultat? Po mbahet për punëve sa i bojnë, sa më shumë që punojnë, sa më shumë që rriten, po problemet e na është që se s'ka program afatgjatë. Na plot di për shembull ku ka raste ka investuar ministria në vit 2 dhe u shujt ajo. Sikur t'ja kish bënë një program pa më afatgjatë, më thonë okay, bëjmë një projekt i mu për një afat 10 vjet ose 15 vjet kish pas në qenë më mirë. Se jo investoj 100.000 euro më shele për një vit. Çfarë mendimi ki për këta që po thonë na kthy prej Zvicrës se pe nxirrëm 2-3 rroga të Zvicrës këto në muj veç me fermë? 2-3 rroga të Zvicrës këtu në muj s'mundesh me nxjerr. Nuk mundesh me nxjerr. Ata që janë këtu normal, nëse ka investuar investimet mëdha, normal që nxjerr, por në me investimet vogla jo, nuk mundesh me nxjerr. Çaq sa investon, çaq mundesh edhe me fituar. Ke investu pak, fiton pak, ke investu shumë, fiton shumë. Do me thonë nuk munden me nxjerr qatë shifrë. Jo, unë se besoj. E rinia që nuk po dojnë më marrë me punë bujqësi, Po, çfarë mendimi ki? Po këtu problemi është dhe na nëse s'do më marrë bujqësia, atër mirë shkon me pas bëjtë shkollën, mu punësu dikun, po as mu shkollu, edhe mu bujqësi mos më morë dyja që të zbojnë.
Që veç po mendojnë me dal jashtë vendit. Po edhe jashtë nuk e gjojnë më mirë. Edhe atje ka vëtur, dy motor punë për me jetu, edhe atje se gjonë më mirë. Këtu edhe nëse ki pak i ki në vend tonën, atje edhe nëse ki shumë i ki në vend huj. Këtu përparësia është ajo këtu. Te a ki mendu na herë më shku jashtë vendit? Ja, valla, se kom plan, shkoj në utoj kështu, Po kështu për me ble. Ja, për me jetu, ja mos. Jo, unë po më duket se asë fëmija s'kan interes. Pse? Se di, nuk e kanë keq asë. Punojnë, tonë janë të A angazhuar. je ku na herë me punu atje? Kum punu në vitet 90-a, kum punu 8 vjetë Gjermani. Pse e kthy? Po ma mirë këtu. Në vend tonin s'ka. Shumë ma mirë këtu. Shkoj tash ku shkoj s'do kërgja. Do me thonë nuk i ke menu na herë Ja, tash. ja, ja. Sidomos tash me këtë mosh. Hisses. Nëse dojnë fëmija tu me dal jashtë vendit, a i lejon? Ose a i përkros? Si që s'duhet përpara kërkuj se ka jetën e vetë se cili, po. Që shihen i herë janë të angazhu mirë, nuk duket që pe kanë qatë mendim. Të shuhin të ardhme që shbohen. Çfarë mesazhi ja kishe e prinis mos me lëshu vendin tonë me punu? Sa ma shumë që të punojnë këtu e kanë ma mirë. Shka do që të bënë këtu e ka për vete edhe në vend vete. A ja vlen me punu këtu, me hap biznes Ja tonë? vlen gjithsesi ja vlen. Gjithsesi ja vlen. A janë poga që shpëthojnë rinia, që po mashtrohen, ose që po tentojnë me dal jashtë vendit se po thonë janë poga 3.000-4.000 euro. Jo, edhe 3.000-4.000 euro veç me pas fakultetin e krym edhe me ta njoft atje, se nëse nuk e nje, jo. Mesatarja në Gjermani për në zësham që shpinëj do sjellet e 2.000 euro. Që ato ti merë banesë, shpenzime, sigurim edhe një kërë nëse ki edhe javën e fundit bukur fër du të mi kursy për mja dalë. E çfarë mendimi ki për fermerat që po thonë pi marrim 3.000 euro prej një lope? Jo, nuk i merë 3.000 euro për një lopë, e ble një lopë 3.000 euro. Po nëse punon me to 3.000 euro si merë për një lopë, Jo, këta po thonë që një lopë e shesëm 2.500-3.000. ne shit e shet, po nëse i ka 5 sopa, shet një i ka minus, atër 4 edhe për 3 muj ditë mundet mi hargjit ato edhe s'ka ma. Lopë do të mi rrit, mi shumu, jo mi zuglu. Për me pas biznes mirë. A është fitimi i madh që po thonë? Fitimi i madh nuk është fitim normal mesatar. Si të gjithë tjerë. Që po thonë penzirëm ka 100.000 euro? Jo, valla ka 100.000 euro, nuk e di, nuk njëna i kon na bashkëpunojmë me 120 fermera i kem në kuadrët firmës tonë, po me 120.000 euro fitim nuk kem na një. Dhe me thonë nuk Jo. është vërtet. Nuk kem na një. Se kanë kosta për mi marrit, kanë kosta. Ti mundesh mi marrë një fakturë 10.000, 11.000 euro në mujt, po i ki 9.000, 10.000 i ki shpenzime. E këta që po vinë pes jashtë i po hapin firma dhe po thonë që ma shumë po fitojmë këtu? Nëse ka bo investimin e duhur të sakt, ato normal që mundet mi ja dalë. Ka bo investim të mirë dhe ja del. Sa i shkon investimi sakt? Sa menon ti që i shkon investimi sakt për mja dal? Me gjysë milionin i fermë do thot ja del. Por 60 kre lop kushtojnë diku të 200.000 euro dhe një fermë e mirë 200.000, një mekanizëm me gjysë milioni ja del. Apo ka mungesë punëtorëve në për firma? Në sektorin e bujqësisë ka mungesë të punëtorëve të gjithë. Do thot që ajo është arsyeja pse na tash nuk kena. S'ka punëtor. Sa menon që duhet me pagu një punëtor të mirë për me u marrë me qitë punë, se edhe Po 1.000 dhe 1.500. Për me avlejtaj më punu. 1.000 dhe 1.500 euro. Për me avlejtaj më punu këto. pse pëlqojnë katunin që ka të shumë? Janë ka arsye të ndryshme, janë vetë njerëzit vetëm, janë Se na kur e ardhëm krejt thot, po s'ka njerëz do. Do thot 70% e katonit jetojnë në botë jashtme. Këtë kush e mbet mosh asukuron e mosh 50 për 1000, edhe ai s'ka fëmijë, i kanë dalë atje, du të më shku atje, më shumë shkojnë atje, rrinë atje se sa këtu edhe ç'është. Pensionerat se që i kemë, investimet shumë të mira, shtëpiat shumë të mira edhe asnjë person nuk e thon. 70% shtëpia thot. Këtë thot. Vetëm 2 javë ditë në verë mushën edhe ndihmën dhëtor që atër një 2 javë edhe A ja ka vlejton që ai investim që e kanë bo këtu, kur veç 2 javë i shfrytën. investim se ka vlerë se nëse i kishim mbledhur veç investimet të në shtëpia, kena mujtë pas fabrikë me 150 punëtor. Edhe ki mujtë prapë se prapë me i bo shtëpia. Po na nuk di mu organizu në atë mirë. Sikur bota Gjermani, Zvicra aty, tata edhe ata njëri nuk i ka tan ato pore. Po mbledhen 10 veti bojnë porta, bojnë një fabrikë. Do na bojmë secili veç e veç. Te çfarë firme mendon me hap këtu? A mendon me hap firme? Po para shën të ardhmë apet shtu në sektorin e qumshtit do të me lopë. Me lopë qumshtore. Përveç që po e lëshojnë vendin, çfarë mendimi ke edhe që po i lajnë prind vetë dhe po shkojnë me punu dikon tjetër? A është kjo? S'është zgjidhje mirë, po gjithkush po bën zgjidhjen vet tash, se vetë më kush ka bohet.
Se nuk është zgjidhje e mirë, milion prind me shku me dikon tjetër, milion prind vetën. Apo i dojnë tash prind që i kanë respektu ma herët, që i kanë dash ma herët? Në pjesë orale, sikur jem na këtu, po është hala ajo, po nëpër qytete nëpër kësi, pak ka ndryshu tash. Po, ka ndryshu kulturë tjetër, këtu puna, ngarkesat njerëzve, çtu i ka ndryshu këtu. Çfarë mendimi ki për këta që po i qojnë të shtëpia më shumëve? Asë është punë e mirë. Asë është sa mirë. Çfarë mesazhi ja kishe jep? Ma mirë është më najt me rujt prind, më najt me prind, dhe i sa të ka të shkrume dhe ku të vjen vakti atër, ku si ki prind atër mund është me bo sa dush, del bëlla edhe pa, edhe ku si ki prind. Faleminderit shumë. Me nërkëm.